Qershori do të jetë muaj me fat për të gjitha ata nxënës që duan të studiojnë në Amerikë. Një grup amerikanësh do të fillojë aktivitetin e tyre për 20 ditë radhazi në përzgjedhjen e nxënësve më të mirë në gjithë Kosovën përgjatë kampit veror. Ideatori i këtij projekti, një erit edhe themeluesi i organizatës Kosovo Hope, Berat Gegaj, thotë se është një numër i madh i nxënësve të cilët aplikojnë në kampin veror. Për procedurën e aplikimit dhe mënyrën e financimit na tregon vet Gegaj. Çdo nxënës nga klasa 9 deri maturant ka të drejtë aplikimi në kosovohope.com, aty mund të marrë informacione akoma më shumë. Zakonisht aplikojnë qindra nxënës, por ne mund t'i pranojmë deri 150 nxënës çdo vit, edhe ata cilët aplikojnë kur e zënë numrin akoma po plotësu, mund të jenë pjesë e programit që është në qytetin e Suarekës, edhe atje për zgjidhjen për shkollën amerikane. Ne kemi bërë disa ide apo mënyra që nga fillimi. Vitet e para kanë qenë zakonisht kuvendi komunal ka qenë ai që ka paguar më shumë, por tani kemi bën tre mënyra. Pak participon kuvendi komunal, në fakt biletën e paguon kuvendi komunal, pastaj një pjesë e shpenzimeve që janë administrative, që janë dokumenta, viza, paguon vetë familja në zonën që është përzgjedhur, kurse shpenzimet në Amerikë zakonisht mbulohen nga organizata jonë. Përveç këtij ekipi të studentëve dhe profesorëve në Kosovë pritet të vinë edhe një grup i mjekëve. Tani çdo verë unë sjell rreth 30 deri në 40 mjek amerikan, të cilët vinë në Kosovë për 10 ditë. Edhe ideja është nuk është për 10 ditë ne po i shërojmë gjithë Kosovën, por është një ide e mirë në lidhje shpirtënore me kosovarët, gjithashtu edhe për me pa më shumë smundje akute apo smundje të cilat janë duke më të vështira të Kosovës që nitar më shpejt, ndoshta ne mund të fillojmë edhe dërgimin e pacientëve kosovarë në Amerikë. Giga i flet edhe për planet avantgjate të Kosovo Hope. Nga data 4 qershor, në fakt me datën 4 qershor në një mënyrë simbolike, ne punën e vazhdojmë në orën 7:30 në prekaz tek familja Jasharve. Po mendoj që ne kemi mendu që nga që është gjithashtu do 10 vjetori i Kosovës, po mendojmë që këtë vit me fillon prekaz si një vend historik ku gjithçka ka filluar për ndryshimin e Kosovës, duke mendu që edhe nga ana shëndetësisë do ta ndryshojmë Kosovën, do me 4 prekaz në orën 7:30 puna e mjekëve amerikan fillon në prekaz. Një histori interesante kësaj organizate të themeluar para 10 viteve, e cila u nis me idenë së mundjes së vëllahut të tij, ku mjekët kosovar vetëm se kishin caktuar datën e amputimit të dorës së tij. Ndërsa Gegaj së bashku me bashkëshortën Valdetën, pasi kontaktuan mjek të ndryshëm nga Amerika dhe arritën që ta shërojnë vëllahun e tij, lindi ideja që në Kosovë të sjellen mjek të ndryshëm, të cilët do të kontribuonin në shëndetin kosovar.